Se të këmë botu, s'këmë ko pa të screen record. Ku? Atë, edhe këmë post një foqe fake. Të këmë postu atë, ty. Qa ke 3-4 video me kong. Po, po me muzik. Po jebi informacion nga jashtë. Më hafa. Një dy, një dy. Informacion nga jashtë. Hajtë se mira. Po jam e jo, mi jemi dekord. Po... Qa? Qa do thosha tjetër? E qa mendojsh e ti kur po vje këtu? Përveç, përveç ty e gjërë tja që sukses, që arrit e ty e ke formati. He, ku do me dollë te? Po jam e për pys, për pys. Po jam e zume tani mas event. E kuptoj e nësë anë do te? Po mi, mundohë ta e qesh, pëse? Pa e di që nuk ta them me tjetë. Jo të keshme, jo pëlqimin, që vazhdojnë, se the dhe fatë mirë. E pëse me hik, pëse po pyt? E? Pëse po pyt? Pëse me hik? Qa po të pëngën me hik? Po ime jo se nuk pëngën si gjamu. E qa? Hajde, thuje, trash! Ti ma se se kupton. Ha, qa? Po, nuk ka që ka ne gjithë keqe me jo. Po, thuje. Se të kërëm një lidhje, nuk ka ne gjithë keqe, se po, po. Kërëvati lidhje, dy një e shumë të mirë. E kupton, ti e shumë gose mirë, jam që një mirë. Po. Funja, në thonjë za, jetën të galojnë bashkë. Po. Se interesën që e milion tjerët. Mm-hmm. Por, qa? Nga vetë dinamikët e gjarëve që ka ndonë thunë me mu, unë. Jo, me themat, jo manjaki, jo këte, po ne, këto nërdet ti, e shpreve pëlqimi, ny, dinamika dhe tjera, baj qik lidhjet. Baj qik lidhjet, me se... Qa me lidh? Baj qik lidhjet. Po s'del keq? Po dal me keq unë. Po s'del. Sa ato jo në shprej keq, kur jen i ke pasu të lidhjet me ato tjenat. Po s'kam pasu në lidhjet me tjeve dhe me Vlorën. Po shambu dhe poj mira që të i ke... Pasaj të tjetë u keq interpretun. Po, po s'in s'kesh që më tërpretohen, sa në zbaj na i veprim jo, kesh që më të fut kesh. Jo, jo juve, u kesh i tërpretohet ju, kesh i tërpretohet publiku jashtë. A në dhe thëmë s'këm pëlqim e letë. Po më së të prej natë. Po ty qash të po do me thonë? Po jo me e jo. E qa po do me thonë? Mundo, thashun, mundo. Het. E di unë e qa. Mi, qatë kam thanë? E heki. Qatë kam thanë në ty? Qa ke thanë? Atë kam thanë në ty që sa për dalesh mund të vinë shumë ofertat mira. Por si fillim kam thënë që mbaroj shkollën. Po, ke thënë. Po, mbaroj shkollën. Automatikisht ke konsideru si motor. Po, pra, automatikisht kur mbaron shkollën, merr diplomën, edhe diplomohesh për një degë caktuar. Po, ani po, secili e koni pëlqen për dikën. Do gjesh, po, po jo më është dal ke pëlqimi, prisësh që pëlqimi. Po. Por si fillim ti, për moshën që ke 18, si fillim do të mbaroj shkollën? E di. Lënë dashurinë. A e kupton? Ama pëlqimet ekzistojnë. Jo, jo, dashurinë për mua, jo, lënë një dashurinë si koncept. Po pe di, ama që të po foli për që tash. Po pra, do marrë shkollën, do gjesh i punë. A e kupton? E di unë. Do krijosh atë atë personalitetin tat. Po e di. Jo se se ke viu, e kupton? Ëh. Figurën tatë. Nëse pas nesër mund të bësh deputete, unë ta kam thënë. Nuk ka takë kukë këtu? Nuk pyet atë pyetje. Pyet atje po. Edhe s'bën me fulse. S'bën me fulse dënohesh, ne sa u dënum, 30 gjira. Aty.